fut Kosova në, në organizatë të ndërkombëtare. Kja ishtë qëllimi kryesor. Ta në gjana tjera janë ma pak të rëndësishme. A ka me pas asociacion, a s'ka me pas, a ka me qenë emi kështu, a s'ka me qenë emi kështu, a ka me qenë dy komuna, a ka me qenë tri komuna, a ka me pas dhe një drejt specifika, a s'ka me pas. Ta në janë ata gjana cilët janë ma pak të rëndësishme prej asaj që ka ishtë kryesoria me pas një njohurin ndërkombëtare. Edhe kje ishe apë për çka populli Kosovës ka luftu tanta vite me pas shtet. A ishë kja e vërteta. Ata kanë luftu njër, ja vetëm njër konfliktit, pa thamë fizikisht, pa edhe politikisht, me pas shtet. Edhe mi si mi thanë, mi ramulaksu identitetin shtetëror. Shka ishë organizimi brenda shtetit. Apo gadit një dhe një rrug, apo dhe një kish, dhe një gjami, apo dikush ka me pas dhe një kshil special, dikush ka me marrë dhe një piesë, ma shumë ka me pas dhe një drejt, dhe një kështu aksion afirmativ, i thom na, ku diku janë epë një farë drejte, një farë përparësie, në dalim për i trep, aja për mendim tem, nuk ishtë gjaja kryesore, ishtë me rëndësi, o nuk ishtë gjaja kryesore. Pa, krimi asociacionit faktikisht është prej kërkesave kryesore të ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Kemi pas kritika tashpra prej tyre në drejtim qeverisë kosovare për shkak të situatës në veri. Shishin ju tash raportet e Kosovës me SBA-n dhe Bashkimin Evropian? Nuk më pëlqen si kar deri ke një distorzim mesazhit, distorzim komunikacionit me nëmjet tërkomtarve dhe qeveris, atë mund mi pak shtu, nuk më pëlqen e, dhe mi jam i binun se qeveria Kosovës në krye me kryeministrin Kurti do të shumë shpejt do të nivelojnë atë komunikim dhe do të gjinë një zgjidhje përbashkët. A dini se për gjithë ne, kështu ish çështja në Ballkan, na nuk jemi superfuqi, jemi shtete shumë të vogël. Jemi faktikisht shtete mikro. E vërtetë se Kosova ishte më e madhe se Malizi. Por na nuk mundem na mi anulu as ndikimin, as miqësinë me ata aliatët kryesore të cilët i kena pikë së pari të bëhet fjalë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe për Bashkimin Evropian. Ashtu si duhet mu gjetë një lloj komunikimit. Kja nuk ishtë asë një farë kritike ndaj qeverisë, por pa thamë pasi që kanë ardhë disa mesazhe cilët nuk tinglojnë do shta aqë bukur, jam i bindun se në të ardhmen do të vinë prep deri ke një nivelim i atyre mesazheve dhe përkrakjeve tyre shtetit. Po që shpeshin e qasin e Serbisin krejt këtë situatë, kemi pasu do të thëtë protestat dhënshme në Zveçan ku janë lëndu më shumë se 20 ushtarë të këforit, që keni pa këtë qasjet Serbisë e cila po insistëm faktikisht